and we both agreed that the June conclusions by the General Affairs Council and so to say endorsed by the European Council are a major step forward in the European integration process of Albania. They have set out a clear path leading towards the opening of the accession negotiations between the European Union and Albania in June 2019, provided, of course, the process of reforms continues at a good pace, as this has been the case so far. I think it's important to highlight that we are now at the beginning, and I will be in Tirana next Tuesday, to start the preparatory work for this. And this is a very, so to say, challenging, ambitious, comprehensive work where we have to look in all the different areas which are covered by these famous 35 chapters. So the screening process is a must, has to be done, and depending on the quality of the work, so to say, the negotiations afterwards are faster or less fast. So I think whatever can be done in the next couple of months is already relevant for the quality and the speed of discussions afterwards. And this is where we have agreed that our teams should start immediately, even before summer break, to work on all this in order to guarantee a sound and thorough analysis about the situation. The Council has also noted, and I fully share this, that advancing on justice reform is further crucial, both through continuing the vetting process, but also by advancing the institutional restructuring in this sector, as foreseen by the constitutional reform that was agreed unanimously by the Parliament. The same expectation remains in the area of fighting corruption at all levels and organised crime. And I also ask the Prime Minister to continue actions leading to a decrease of unfounded asylum applications from Albanian citizens in the EU member states. But I would like to use the opportunity to commend the country, its leaders, for the activities and the actions they have taken in the previous months, may I say even years, in order really to have a decline of asylum applications, which indeed was the case. And I welcome the commitment of Prime Minister Rama and his team, his government, to do all this in the remit of the Albanian government to continue achieving all these crucial objectives. On my side, I reassured the Prime Minister that the Commission will continue to assist the country in the implementation of its reform agenda. At the same time, the Commission, as I said already, will start the preparatory work for what is necessary to have a smooth future start of the accession negotiations, as we have outlined the time perspective for next year. So therefore I will travel to Tirana next Tuesday to provide the respective governments with an overview of the steps that the Commission intends to undertake in this regard. Therefore, I am looking forward to discuss more details next week in Tirana, meeting, as I said, the Prime Minister again, the government, leading figures from the administration, but also, if there is time, I will try to reach out to the government, to the opposition, because once again, we are talking about a national goal which needs the support of everybody in the society in order to achieve the goals which are shared by everybody in the Albanian society. So it's about a strong, let's say, clear, united goal by all the different stakeholders in the society, and this is what counts. So once again, it was a fruitful meeting like always, and we will further enhance our
level of cooperation. Thank you very much. Thank you, Commissioner. Thank you very much, Commissioner. Prime Minister, I apologize. The interpreter still has not arrived. So Go in English. if you can go in English, and then the moment she is here, I'll give you a sign. No problem. Thank you, Commissioner. It was really a special pleasure to see you after the Council decision and to talk together about putting in motion the whole process of preparation, the analytical process that will start immediately. And I'm very thankful that you will visit Tirana in the few coming days to kick off and practically transform these 12 months in 12 months of very hard work to be absolutely ready when the negotiations will start formally, and to do exactly what you said, to gain more time by preparing much better. I want also to underline that it was for us really very important endorsement, the endorsement made by the Commission. But not only, it was very important for us to see 25 countries fight all together to recognize the merit of Albania, and at the same time to see at the end them who were more reluctant to join and to practically come out with a good compromise that makes sure that we don't lose any minute, and at the same time them can deal in let's say more reasonable way with their own public opinions. And finally, I would like to underline that we are absolutely ready for this analytical process, and we are absolutely keen to start in all directions, keeping in mind that it will be a very tough and hard work, and all steps will need major effort. So again, I want to welcome you in Tirana in the coming days with your team, and to sit for pushing forward this agenda of integration that is so crucial for our country, that is so crucial for our region, and that is so crucial also for Europe itself. Thank you very much, Prime Minister. We now also have the interpreter arriving. While she takes a seat, may I invite the journalists to start asking the questions? Any questions? Yes, please. Okay. Okay. Televizionin shqiptar. Zoti Han, çfarë diskutuat ju me kryeministrin Rama dhe cilat do të jenë dhe çfarë ju do të prisni nga Shqipëria deri në vendimin final? Dhe për kryeministrin Rama, cilat do të jenë sfidat e qeverisë tuaj, zoti Rama, deri në këtë vendim? Faleminderit. May I ask you, what was the first, what we expect from the government? Yeah, what do you expect for until the formal decision? Destination. Well, Pikë së pari të vazhdoj punën për procesin e reformave, sepse një nga arsyet se përse pati një mbështetje kaq të madhe për procesin nga shtetet anëtare ishte pikërisht rezultatet e para premtimit të procesit, premtuese të procesit vetimit. Por kjo duhet vazhdoj, sepse nuk ka përfunduar ende. Ka dhe elemente të tjerë të cilët duhet të përfundojnë. Dhe puna duhet të vazhdoj, dhe së dyti, siç thash, tani
është detyra horizontale për të gjithë qeverinë, për të gjithë administratën që të merren me procesin e skrinimit. Sepse ne këtu kemi të bëjmë me fusha të ndryshme të cilat mbulohen nga këto 35 kapituj për të parë se si situata ligjore në Shqipëri është në përputhje me akin e BE-s dhe çfarë duhet të bëhet e tjera. Pra sa më mirë dhe sa më shumë që ta bëjmë këtë punë së bashku dhe sa më shpejt do të thoja, aq më mirë do të jemi të përgatitur dhe të pajisur pastaj për negociata zyrtare. Është një punë e rëndësishme që gjithsesi duhet bërë. Pra ne jemi, si të themi, tani në fillim në fakt të gjithë procesit dhe kjo është përcaktuar shumë qartë nga Këshilli se Komisioni duhet të fillojë menjëherë përgatitjet për negociatat, gjë që duhet bërë dhe kjo ka ndodhur për të gjithë vendet kandidate në të kaluarën. Zoti Kryeministër. Përsëritur edhe një herë që çelja e negociatave pasohet nga një proces përgatitor dhe ajo çka është në thelbin e kompromisit arritur mes 25 vendeve që ishin për çeljen imediate formale të negociatave dhe vendeve që nuk ishin për këtë, është pikërisht kjo, që nëse formalisht negociatat do të hapen në qershorin e ardhshëm, puna përgatitore që pason çeljen e tyre do të nisë menjëherë. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kjo do të thotë që ne nuk kemi humbur 12 muaj, por kemi 12 muaj në dispozicion për të bërë gjithë procesin analitik me cilësinë më të mirë të mundshme dhe për të qenë të përgatitur në momentin e çeljes formale me gjithë atë produkt që vjen zakonisht pas çeljes formale. Nga ana tjetër, siç e tha edhe komisioneri, procesi nuk nënkupton në asnjë moment deri në antarësim ndonjë lëvizje nga 5 prioritetet dhe përkundrazi është një proces që shkon duke u thelluar në pikpamje të gjithë aspekteve që mbulojnë 5 prioritetet. Final question, Maria. Pyetja e fundit. Maria Çar. Mirëmëngjes. Gazeta Spanjolle. Kam një pyetje. News 24. Për zoti Rama, cila është situata në bizetimet që zhvillohen në Shqipëri për marrëveshjen dhe cilat janë pikat kryesore që pengojnë? Zoti Hahn, një marrëveshje midis Shqipërisë dhe Greqisë do të përshpejtonte perspektivën evropiane të vendit? Para disa ditësh, politikanët grek spekuluan se ju përmendët një ndryshim kufish midis Shqipërisë dhe Greqisë. Çfarë kishit parasysh tamam? Kush do të fillojë? Zoti Kryeministër. Faleminderit. Situata siç e shohim ne të gjithë është në domenin publik. Ka tradhtar në të dy anët. Tradhtar në qeverinë greke, në qeverinë shqiptare. Pra do të thotë për mua se në qofse të dy palët tradhojnë vendet e tyre, në fakt e vërteta është se të dy palët gjejnë zgjidhje në interesat më të mira të vendeve të popujve të tyre. Dhe për strategjinë shumë të rëndësishme të fqinjësisë mirë. Gjendja e procesit është e tillë që ne kemi bërë mjaft progres, ka çështje që mbulojnë 70 vite histori, që nga ligji i luftës deri tek polemika e përcaktimit të kufive detar. Këto janë çështje të vështira. Dhe ne po i përballemi me to
me frymën e hapjes dhe të vullnetit për t'i zgjidhur. Nuk kemi arritur ende aty, kemi bërë shumë progres dhe ajo që ne duam është të transformojmë këtë dinamik në një dinamik ndryshimi dinamik dramatik për të ardhmen dhe për të kaluar nga një histori që ka qenë gjithmonë një pengesë njëherë në politikën e brendshme, këto hije të kaluar skandal në sfond në historinë strategjike të Shqipërisë me Greqinë. Jam 100% i sigurt se kur rezultatet të finalizohen dhe të bëhen të qarta për të gjithë, kushto që akuzon për tradhti në të dy palët do të turpërohet nga opinioni publik. Siç e kemi thënë qartë në strategjinë e përbashkët që kemi nxjerrë në shkurt të këtij viti, Bashkimi Evropian nuk do të pranojë asnjë shtet tjetër antar që ka ende konflikte të pazgjidhura me një prej vendeve fqinj, gjë që ka përshpejtuar negociatat në disa vendet, siç kemi parë. Zgjidhja e çështjes së emrit për shembull midis Greqisë dhe Maqedonisë është një shembull. Përpara ka pasur një marrëveshje midis Firamit apo Maqedonisë me Bullgarinë një vit më para për të pasur marrëdhënie të fqinjësisë së mirë. Madje kemi parë edhe miratimin e legjislacionit të nevojshëm në Kosovë për zgjidhjen e çështjes që kanë me Malinezi. Në të njëjtën frymë, Shqipëria është në negociata me Greqinë. Kjo është diçka që duhet bërë në nivel bilateral dhe ndodh në këtë nivel bilateral, pra pa pasur nevojë për ndonjë lehtësim ndërhyrje nga ana jonë. Kështu që nuk preferoj të mos bëj ndonjë koment tjetër. Më vjen keq që ka pasur keq kuptime, sepse kjo ka pasur të bëjë me sqarim me vijën kufitare dhe asgjë më shumë, asgjë më pak, dhe nuk është ndonjë çështje e madhe. Unë jam i bindur se pas një 2 javësh gjithçka do të bëhet, mund të bëhet. Faleminderit shumë. Këtu përfundon kjo konferencë shtypi.